Fjoll, para se të iki, dua të lë disa fjalë që të mos mbeten të pathëna. Nuk di saktësisht si ti përmbledh gjithë ato që ndjej, por ndoshta nuk ka nevojë për perfekcion. Thjesht ndjenja e vërtet është ajo që ka rëndësi, që nga momenti që të njoh, diçka tek ti ka pasur një dritë që nuk e kam gjetur diku tjetër. Je si ajo pjesa e diellit që futet ngadalë përmes dritares në mëngjes, pa u ndjer shumë, por e ndjen menjëherë kur je pranë. Të qeshurat e tua, mënyra se si e sheh botën, madje edhe ato momente kur hesht, kanë krijuar kujtime që do t'i mbaj gjithmonë me vete, edhe pse largimi është i pashmangshëm, dua të dish se çdo moment me ty ka qenë i vlefshëm. Ka qenë si të mësoje një kapitull të ri për jetën dhe për veten time. Duket e çuditshme, por ndonjëherë më duket sikur çdo gjë që kemi ndarë ka qenë një pjesë e fatit, dhe unë jam mirënjohës për këtë fat, për çdo fjali, çdo shikim, çdo kujtim që kemi krijuar, kur të largohem. Nuk dua që kjo të jetë një lamtumir përfundimtare. Dua që të mbetet një derë e hapur për kujtimet tona, për ato çaste që na bën të qeshim dhe të ndjejmë se jeta ka bukurinë e saj edhe në gjërat më të thjeshta. Nuk e di kur do të kthehem, por di që çdo herë që do ta kujtoj fytyrën tënde, do të më ngrohë zemrën. Fjoll, faleminderit që ishe pjesë e rrugëtimit tim deri këtu. Faleminderit për durimin, për mirësinë dhe për çdo gjë që më mësoi pranë teje. Nuk ka fjalë që mund ta shprehin plotësisht rëndësinë tënde për mua, por shpresoj që ky shkrim të të jap një ide të vogël, mbetet një pjesë e zemrës sime që gjithmonë do të jetë për ty, dhe çdo herë që do të mendoj për të kaluarën, do të buzëqesh pa më dyshje. Kujto që largimi im nuk është fundi, por vetëm një kapitull i ri që do të sjellë ndoshta rikthime, takime dhe momente të reja.